Leni, lene me xhaç kur e ka ai, o xhaç, lene, hajde këte. Varri, as. Hajde këtu, hajde, hajde, si je 90 vjeç tash jo bësh boks ti? 20 cm janë të ngushtuara ke kjo. Si e Kur keni janë bërë këtë? ngushtuar? Si e ke bërë? Ne e Pa, ne kemi po të bërë pyes. me inxhinier. I bashkisë është ky apo jo, privat? s'është privat, se në atë kohë ishin punët private. Po. E kam bërë unë, ky zotëria rinte në Po. Lo, në Orikum. Po, i ke bërë vetë me menjën tënde apo ke Jo, marrë në jo, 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 institucion? si i bëra unë Po me si menjën? si janë ndërtuar ato shkallët? Me themele dhe kështu me njësoj janë. Pu, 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 pu. Kam shtim ka dytë. Hajde goca, hajde çuno. Uko, uko, uko. Edhe i thyve, i thyve. Era ime. Po mirë, vadi 2 sekonda, mos i bira shumë, mos i bira shumë. Kjo janë manë e tuave me raqë. Që më na vish mbrapa. Hajde, Jo, jo, fol, jo. fol, po fol aty. Jo, Jam me diabet. Mos u nxe, Më ka mos u shkuar nxe, këtë mos u nxe. moment 400. Mos unë ze, fol, fol normalisht. Çfarë kërkon ti? Pse ma ke ngushtuar shkallën? Kur ta kanë ngushtuar shkallën? Ja, ja, duket vetë Mo atje. kur ta kanë ngushtuar? Kur ta kanë unë? ngushtuar? Puna jote, por isha unë në Vlorë, ti e ti e ngushtove. Ka me të logjikë, Jo, sa jo. mund ishte edhe në Amerikë, ta çfarë do me Mi, thonë, mi, mirë. do i mbyllësh fare shkallën. Jo, u prish. Muri mund prishë dyqanin. Kjo, kjo është shkalla, si legalizohet kjo gjëja? Ti me këtë, mund e kanë të legalizuar. Suzini, lene me xhaç kur e ka ai, o xhaç, lene, hajde Ke këte. vënë varri, as. Hajde këtu, hajde, hajde, si je 90 vjeç tash jo bësh boks ti? Je 90 vjeç, nuk do bëjmë boks. Hajde. Hajde që e zgjidhi me fjalë. Të muhabet kanë 32 vite. Po, që thot? Ky një muaj që vjen këtu për dimër, se në dimër e ka për dimër këtë, për behar është atë. Ne shqetëson. Po, i duan shkallët Mirë, mo ndihmër tani. aty, i duan shkallët ndihmër. Po mirë, që duhen? Po do ta ngrej dhënë durët e mi, do ta ngrej në ajër këtë kështu, e do ta nxjerrim po vdiq. Nga kjo. Ai 90 Po vjeç, vdesim ne? po 90 vjeç ai e ka do rroj shumë.